Unë do të thoja që kishte kohë që gatuaj, nuk është e papritur në qofse do ta shikonim në aspektin politiko-ushtarak, gjeopolitik, qofse do të largoheshim për do t'ja lejonin vetes për një sekond të largoheshim dhe të hidhnim syt si ka ndodhur. Kishte kohë në përgatitje do të thoja, shumë kohë mase në përgatitje. Me pluset dhe minuset e veta, nga sjellja e Izraelit, po dhe nga sjellja e Hamasit prej 16 vjetër sot, që mbanë në kontrol të ashtu quajturin Rripi i Gazës, që është një instalim disi i mbyllur, 365 kilometra katror, imagjinoni me 2.3 milion banor, ju imagjinoni se ç'do thotë, bile disa analist jo domosdoshmërisht dashamirës e quajnë si një burg i hapur. Kjo është një fenomen, burgu i kategorisë D, i kategorisë më të fundit që është i hapur, sepse i tërë ishte rrethuar nën blokadë.